përgjithshëm për sa i përket funksionimit të Këshillit Lartë të Prokurorisë. Në fakt është ripërtëritja e parë e pjesëshme e Këshillit në anëtar të ri, e cila do të pasohet më pas edhe në zgjedhjen e anëtarëve të tjerë për të dy këshillat nga radhët e pedagogëve. Është e rëndësishme për një arsye sepse presim që kjo ripërtëritje të krijojë premisat e duhura për dinamika të reja në mënyrën se si Këshilli funksionon, çka patjetër ne presim të rrisë cilësinë e rrymtarisë së brendshme të Këshillit, por gjithashtu presim që kjo të ndihmojë edhe në përmirësimin e mëtejshëm të marrëdhënieve ndërinstitucionale mes Këshillit Lartë të Prokurorisë dhe prokurorit të përgjithshëm. Patjetër për ne kjo është shumë e rëndësishme pasi për te atyre çështjeve të cilat ne i kemi bërë të ditura përgjatë atyre 3 viteve të funksionimit të Këshillit, të cilat lidhen me funksionimin e tij, por edhe me çështjet të cilat ne kemi parë si të diskutueshme për sa i përket le të themi një balancimi të drejtë mes përgjegjësive dhe kompetencave institucionale, të cilat ne patjetër do të shikojmë edhe në vijim mundësinë e ndryshimeve ligjore brenda rregullimit të kushtetues. Megjithatë mendojmë që ka një marzh në të cilin ne edhe mund të ndërveprojmë dhe të përmirësojmë marrëdhënien tonë me Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Stimulues ndaj prokurorive të jurisdiksionit të zakonshëm për të hetuar çdo pretendim të mundshëm të subjekteve politike dhe jo vetëm. Tani më që kanë kaluar 7 muaj, cili është bilanci i çështjeve hetimore të zgjedhjeve? Tani, patjetër që për te asaj, le të themi, atituri që unë patën disa nga prokuroritë kryesore të vendit, ku në fokus përveç çështjeve të pastrimit të produkteve të veprës penale ishin dhe krimet zgjedhore, ku u nxitën prokuroritë për të vazhduar më tej për të thelluar hetimet në atë drejtim, madje edhe për të qenë le të themi më transparent me median për sa i përket rezultateve të hetimit. Brenda atyre kufive që janë të kompetencat e prokurorit përgjithshëm, ne kemi tentuar që të vazhdojmë të mbajmë le të themi në qendër të vëmendjes rëndësinë e hetimit të mëtejshëm këtyre çështjeve, sipërmes kërkimit të vazhdueshëm të dhënave statistikore do çështje. Jemi në procesin e propunimit të këtyre të dhënave dhe shumë shpejt do t'ia paraqesim medias dhe publikut se çfarë janë duke bërë prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm në lidhje me këto vepra penale. Do të thëlle për gati një viti po diskutohet për hartën e re gjyqësore dhe ju t'i keni patur një takim me kryetarin e KLGJ-s. Cili është ndryshimi i prokurorisë lidhur me hartën që është propozuar sa i takon shkrirjes së shumë gjykatave dhe lënies së një gjykate? Do të ketë kjo pasojë edhe për disa prokurori të rrethëve? Po, pyetja është shumë e vënë. Në fakt, ne patëm një takim dje, cilin e bëm të ditur edhe medias. Ka që një shqetësim, cilin unë e kam paraqitur edhe në takimet të tjera, urgjensën e, le themi, të ndërmarrjes së veprimeve konkrete në drejtim të një harte të re gjyqësore. Kryetarja e Këshillit Lartë Gjyqësor më njohu me projektin dhe me atë se çfarë kjo hartë e re gjyqësore. Ajo i përgjigjet nevojave që ka sot sistemi. Mendojmë që në një plan afatmesëm do arrit të amortizoj vakancat e shumta që janë duke krijuar në sistem. Mos harrojmë që vakancat do të vazhdojnë të shtohen, çka do thotë që masat që ne duhet marrim duhet të jenë drastike. Gjithashtu mendoj se kjo mas nuk mund të jetë vetme, patjetër që kjo do të krijojë lehtësi për mënyrën se si do të funksionojnë qoftë prokuroritë, qoftë gjykatat. Gjithashtu masat do të merren edhe për sa i përket funksionimit të shkollës magjistraturës. Unë vlerësoj se është e domosdoshme që viti 3 i shkollës magjistraturës të kthehet një vit të stazhit profesional në modelin e dikurshëm, pasi kjo do të lehtësojë një afat rënd që janë po përgjithsisht kanë qenë prokurorit e vogla, të cilat kanë vuajtur mungesën me stafin. Por ajo çfarë po ndodh tani është që kjo mungesë po i afrohet prokurorive të mëdha. Pra këto vakanca po i konstatojmë në prokurorit të mëdha të vendit. Çka do të sjellë pasoja edhe më të mëdha për sistemin. Ndaj rigrupimi i këtyre prokurorive në le të themi projekti aktual parashikon 12 gjykata dhe 12 prokurori të shkallës parë, mendojmë që do të krijojë një shpërndarje më të drejtë të punës mes prokurorëve, do të krijojë një ngarkesë të cilit le të themi të përballueshme, duke pritur ndërkohë gjithmonë prurje të reja.
Pra, pa prurit të reja, kjo është vetëm një zgjidhje e ndërmjetme, prurit të reja janë çelësi i zgjidhjes. Magistratura. Patjetër. Ju keni kërkuar gjithashtu nga LBD-ja dhe ministrin për një prokuror. Pa kohësh. Ka një rezultat? Ne kemi kërkuar nga LBD-ja deri tani inspektimin e 6 prokurorëve, jo të një prokurori. Nuk kemi ende informuar se çfarë është duke u kryer. Me sa di un ka nisur procedime disiplinore për disa nga rastet, por kjo është një pjesë që nuk i përket më prokurorit përgjithshëm, është një çështje që i përket inspektorit lart drejtësisë dhe këshillit lart prokurorisë, nëse inspektori do të vendosë të procedojë me kërkimin e masave disiplinore ndaj tyre. Gjatë turit tuaj në Elbasan keni bërë një deklaratë ku i keni kërkuar që Elbasani të mos jetë peng i bandave. A ka pasur një reflektim në punën e prokurorive pas asaj deklarate? U mendoj që përgjithsisht prokuroria e Elbasanit ka qenë le të themi prezent cilësisht dhe me një angazhim maksimal për të përballuar situatat që lidhen me kriminalitetin në atë. Dhe ajo që unë vlerësoj shumë është koordinimi që kjo prokurori ka pasur me prokurorinë e posaçme në lidhje me çështje të caktuara, të cilat kanë treguar se angazhimi ka qenë serioz dhe ajo që është thelbësore për sistemin sot është mënyra se si ndërveprohet mes prokurorisë posaçme dhe prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm. Fakti që kjo ka funksionuar në rastin mes prokurorisë Elbasanit dhe prokurorisë posaçme është një shenjë e mirë për të ardhmen e sistemit. Faleminderit. Ablet, mbaroj.